se kapi fare. Që, po them është Se nuk paranoiak. është mirë. Se atë po Ta themi. Nuk po logjikon. Nuk e di çfarë po bën. Se nuk kujtohet atë se ju vura edhe unë mbrapa me idenë që po të sulmoj edhe unë. Se flas pastaj. Me ty si ndodhi se s'e më. Po s'ka ardhur të rishë. Si ndodhi? Nuk e di. Ishte vinte tek dhoma që vërdallisej. Edhe unë po qeshja, kupton? Sepse ishte shumë funny si situatë, mua më duk shumë qesharake, nuk e di si duket dikujt tjetër, po unë vetëm kam qeshur. Pastaj doli Breki jashtë, edhe unë ndrova çarçafin me Selin. Kur ndrova çarçafin çova te lavanderia, i pash që ishin jashtë, po flisnin edhe thash ta pyes një herë çka ka ndodhur mes teje dhe me të dhe me Kristin, do të thonë dhe me ty. Kjo treshja që ndodhi. Dhe ky tani mendon se unë shkova të spiun, Sikur të të merr qova unë informacion, ose- pikërisht, ç'u mendoi ky? Edhe që unë po spiunoja te juve. Unë thjesht doja me di se si janë situatat këtu brenda, sepse unë kur them nuk ju kam ndjekur, realisht nuk ju kam ndjekur, se s'kam arsye t'ju gënjej, s'kam pikën e arsyes. Madje unë kur t'ju them ju kam ndjekur, ju intimidoj më shumë. Unë po them nuk ju kam ndjekur, o vlla. Kaq kuptoni, unë jeni akoma më mirë se sa unë. Prime-in e parë se ke parë? Vetëm prime-in e parë kam parë, dhe këto i kam thënë, vetëm prime-in e parë kam parë, i kam thënë dhe s'kam parë asnjë gjë tjetër më, se s'kam pasur mundësi. Ti e di dhe vetë, come on. Unë personalisht kam pas shumë pak gjëra Unë të vogla. po thuj se fare. Unë për shembull, Stream unë nuk e kam marrë dija këtë që këtu javë kishte dhomë dëshirash. Amanetin me dhënë. As unë. Pikërisht Futja pra, e këtë. shikon. Pas asaj djeshmes? E mora vesh dje dhe mua thotë Jo, vetëm Kristi, pas asaj shpreh një djeshme, dëshirë. gjithë Kur java. Kristi shpreh një dëshirë, unë i flisja kështu Gjithë vllajt ma te katër ditët mikrofoni. javën. Edhe të po e kuptoja. Jo tek dhoma, unë nuk as nuk e shikoja dhomën, pastaj ma shpjeguan. Unë nuk e kisha iden. Edhe ky thotë nuk e marr për kot, kot. Spotify. Kujtoj se unë YouTube. më sollën këta, se unë nuk jam ushtare. Kaq do të kuptoj Seno, unë nuk jam ushtare dhe nuk jam ushtare askujt. Nuk kam ndonjë të bëj ushtrinë këtu. Ti më shumë. Është budallik. YouTube po, se YouTube Edhe kot, ja, po duke kapur me Spotify është me abonim. Nuk e vita të gomarit, i ra Samarit. Të qef. Samari del më keq se gomar, që s'ka të Seno. Këtë që po them, kot. Dhe e bësh edhe ikën brenda, se je tipik. Edhe filloi duke më vendosur Jam tipi kështu. kreativ. Po më ngacmon. Por.